Përshëndetje të gjithëve. Sot do të fillojmë një kurs të plot leksionesh në gjuhën C. Tema e sotme është hyrje në gjuhën e programimit C, e cila përmban disa nën tema, të cilat janë do të flasim shumë shkurt për historinë e C-s, si të instalojmë C-n, pra ambientin ku ne do punojmë, ku do i kompilojmë dhe ekzekutojmë programet tona. Kemi strukturën bazike të një të programeve në C. Kemi hapat për ekzekutimin e programeve në C, si dhe fajlet që gjenerohen gjatë ekzekutimit, kompilimit dhe ekzekutimit. Gjithashtu do të flasim për tokens, cilat janë fjalet kyçe, identifikuesit, konstantet, variablat, stringjet, pra konstantet string, karakteret ose më sakt simbolet speciale që janë pjesë e karaktereve dhe operatorët që do të shikojmë në leksionin që vjen më pas. Më pas kemi funksionet e hyrjes së dhënave, input dhe output function, të cilat janë funksionet pra që marrin të dhëna nga tastiera dhe pasi i marrin programi bashkë me programisti i përpunon në bazë të logjikës së programit që ai po zhvillon dhe më pas i afishon tek po prap tek useri ose përdoruesi i aplikacionit. Pra, kemi dy funksionet, scanf, i cili është për të marrë të dhëna nga tastiera, pra në momentin që ne fusim të dhënat, hyn në punë funksioni scanf dhe printf për të afishuar të dhënat. Gjithashtu do të flasim edhe për tipet e dhënave dhe modifikuesit. Pra tipet e dhënave që janë bazë ose janë int, karakter, float dhe double. Gjithashtu kemi dhe modifikuesit e tyre, cilën do të shikojmë kur të kalojmë në që janë long, short, signed dhe unsigned. Gjithashtu kemi, do të flasim edhe për garbage values, që janë pjesë, kur të flasim pak për variabla, do të flasim gjithashtu edhe për pjesën se si variablat kur deklarohen, pra në momentin e deklarimit, marrin një vlerë random nga kompilatori, nga compileri, i cili i vendos atyre për një vlerë random përsa kohë ato janë të deklaruar. Në momentin që inicializohen, atëre vlera që ishte random, që nuk ka asnjë logjik që është vendosur aty, zëvendësohet me vlerën që ne i japim qoftë nga tastiera, pra në formën në kohën e ekzekutimit apo qoftë në brendësi të kodit, pra në kohën e kompilimit. Çfarë janë këto tani? Kompilim, ekzekutim në kohën e njërës, në kohën e tjetrës, do të shikojmë hapasapi. Hapi parë, do të shikojmë për do të flasim për temën e parë që është historia e C-s dhe si ta instalojmë C-n. Përpara se gjuha C të krijohej në vitin 1966, Martin Richards ka krijuar gjuhën BCPL. Më pas në vitin 1969 u krijua gjuha B nga Ken Thompson, i cili ishte gjithashtu zhvillues i sistemit Unix, sistemit operativ Unix. Më pas në vitin 1972 në Amerikë u zhvillua gjuha C e programimit dhe ky gjithashtu nga Dennis Ritchie, i cili gjithashtu ishte bashkë krijues i sistemit operativ Unix ose bashkë zhvillues. Disa gjëra që duhet i dim për gjuhën C të programimit që ja vlen domethënë ti dim sepse shpeshherë themi që gjuha C është jashtëzakonisht e vjetër dhe mase duhet si hap të parë duhet të mësojmë një gjuhë të orientuar nga objekti siç është Java apo më lart. Por, ne do të vërtetojmë tani me këtë slide që gjuha C është shumë aktuale dhe mund të themi që është në renditje, do të thënë, marr një pozicion të mirë
në renditje edhe sot edhe kësaj dite. Sepse Oracle-i, Oracle Database is, është e shkruar në C, e këtë ne mund të shikojmë në këtë moment, po të apim Google-in, të shkruajmë Oracle Database, do të shikojmë që kjo gjuhë është e shkruar në C, në C++ dhe në gjuhën assembler. Pra, C-ja ka një rol të rëndësishëm. Po të shikojmë gjithashtu. Kthehemi përsëri prapë tek slajdi. Po të shikojmë tek slajdi. Po të shikojmë gjithashtu Android, një pjesë e madhe e librarive të Android është e shkruar në C, edhe këtë mund të gjithashtu edhe MySQL-ja është shkruar në C. Pothuajse çdo pajisje driver është e shkruar në C. Një pjesë e madhe e web browserave janë të shkruar në C. Sistemi operativ gjithashtu është i zhvilluar, Unix është i zhvilluar në C. Pra mund të themi që kjo gjuhë është ka një popullim, është shumë popullore në ambientin e programistëve apo të kompanive të teknologjisë së informacionit, të kompanive softwareike. I shikojmë edhe këto të tjera duke hapur po prapë Google-in. Në Google do të shkruajmë Android. Po të shikojmë edhe Android, pra ka është e shkruar sigurisht në disa gjuhë, por edhe në C. Po të shikojmë gjithashtu edhe MySQL-n. Edhe MySQL-n gjuhët është e shkruar vetëm në C dhe në C++. C++ është vazhdimi i C-s, pra kalojmë nga gjuha e orientuar e orientuar nga funksionet ose e ndarë në moduli si që është C-ja, në gjuhën e orientuar nga objekti, pra këtu futet klasa objekti si koncepte, cilat ne diskutojmë, mund të diskutojmë më vonë, që mos. Gjithashtu, po të shikojmë të gjithë web browserën që thamë pak më lartë, pra po të shikojmë Google Chrome-in, Google Chrome, okay. Google Chrome, të shikojmë që edhe këy po prapë në Java, në C++ dhe në C, pra gjuha C po prapë vazhdon të qëndroj. Gjithashtu, po të shkojmë në Mozilla, Firefox, do të shikojmë që edhe kjo gjithashtu është në C. Dekor, ka praceja, ka rolin e vetë, gjithashtu edhe në Opera, po prapë njëtë gjë, në Opera, web browser, po të shikojmë me njëtë gjë, është pra, po të shikojmë C-ja, është vazhdon të qëndroj pra në C++, për që pak e shumë është njëtë gjë. Kemi gjithashtu në dhe në Unix, në sistemin operativ Unix, gjithashtu në Unix është ndërtuar për thuaj se nga i gjithin e të cërë. Mje, kthejmi tek slajdi. Gjithashtu, në nga duhet ambienti, pra ku duhet të programojmë, pra të shvillojmë programit tona, ti kompilojmë dhe ti ekzekutojmë. Pikërisht edhe për të është shumë e thjeshtë, ne kemi duhet zgjedhur një ambienti cili nuk në ndimon shumë, pra nuk ndimon shumë studentin, që duhet thot një ambient ku studenti duhet të shkruaj programin vetë, pra nga fillimi deri në fund, duke qenë se ne jemi në fazën fillestare dhe nuk këshillohet një ambient tek i cili pjesë më të madhe e bën ambienti, pra pjesë më të madhe punës e bën ambienti dhe 20-30% e zhvillon vetë studenti. Në këtë fazë që ne jemi, ne na duhet një ambient i cili ambient pune i cili është pothuajse domethënë gjithçka duhet që ta shkruajmë vetë që të kemi mundësi të mësojmë sa më tepër. Në një fazë tjetër përpas
sigurisht mund të ndryshojmë edhe ambientin në universitet e Curis që ne kemi në këtë gjuhë programimin. Dakor. Shkojmë prapë tek Google-i për të parë ne kemi zgjedhur për të instaluar si ambient dev C++-in dhe për ta downloaduar, ai është një free, për ta downloaduar thjesht mjafton të shkruajmë dev C++ download. Okay, dali dhe linku i parë, pikërisht në linkun e parë mund të shkojmë dhe të marrim të klikojmë tek butoni download dhe të shkarkojmë dev C++. Ndërkohë unë e kam shkarkuar dhe e kam në kompjuter. Dakord. Ja ku e kam shkarkuar dhe gjithashtu e kam instaluar. Pra për ta instaluar ju thjesht do klikoni tek ajo që del. Do klikoni dhe pasi ta instaloni, duke ndjekur gjitha hapat next, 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 do ta instaloni shumë i thjesht dhe do të keni të hapur pikërisht ambientin që ne do të shikojmë tani. Dev C++. Dakor. Pra këtu ne do të zhvillojmë pothuajse gjithë ushtrimet e leksionit të sotëm, cilat janë rreth 15 ushtrime në leksion, do t'i kompilojmë dhe bashkë me këtë do kompilojmë edhe ushtrimet që janë në seminar. Pra në këtë ambient, ky ambient do të jetë gjatë gjithë kohës zhvillimit të lëndës deri në fund të tij. Futemi tani tek nën tema e parë, e cila është struktura bazë e një programi në C. Struktura bazë e një programi në C, sigurisht ne do i kemi përmendur të gjitha që janë pjesa e dokumentimit, pjesa e linkut, ose e linkeve, pjesa e definition section, global declaration section, pra qitja globale e do të thonë deklarimi i këtu më tepër futen funksionet, futen funksionet dhe variablat global. Gjithashtu kemi dhe seksionin e funksionit main, i cili është shumë i rëndësishëm sepse kompilatori njeh vetëm funksionin main, pra neve të gjitha gjërat që bëjmë jashtë funksionit main, patjetër duhet të lidhim me mainin. Ndryshe kompilatori nuk i njeh. Dakor? Dhe gjithashtu kemi dhe user defined section ose siç i themi ndryshe, pjesa e user defined ka lidhje me funksionin, pra funksionet që krijohen nga përdoruesi. Dakor? Pra janë funksione që krijohen nga përdoruesi, sigurisht to janë po poshtë funksionit main ose jashtë funksionit main dhe funksionet të cilat krijohen nga zhvilluesi. Sepse funksionin e dim i kemi në dy lloje, në funksione që krijohen nga zhvilluesi ose nga ai që po zhvillon programin pra, ose funksione që janë të përcaktuara nga kompilatori, pra nga kompilatori. Pra në këtë rast ne kemi dy lloje funksione, do të shikojmë në leksionin numër 5 kur të flasim për funksionet do të shikojmë gjëra gjatë dhe këto. Vazhdojmë pra në pjesën e dokumentimit. Kemi informacionin për zhvilluesin, pra kush e ka bërë programin dhe kush e ka bërë programin, ditën e, domethënë datën e zhvillimit të programit, kohën e zhvillimit të programit. Gjithashtu kemi nëse programi ose ka një numër, një emër, gjithashtu ka një grup pune që punon për këtë program, gjithashtu ka një gjithashtu duhet të jetë kjo shumë e rëndësishme, një përshkrim të shkurtër në lidhje me programin, pra çfarë ai bën dhe çfarë realizon pra me pak fjalë. Gjithsesi këto janë tu tani bëhet fjalë kur fajlet e programit janë disi, do të thonë shumë të optim janë disi të ndërlikuar dhe një informacion në fillim tek pjesa te seksioni dokumentimi është shumë i rëndësishëm. Sigurisht këtu mund të shkruajmë gjithçka që ne mendojmë, sepse
Kjo do të vendoset midis dy thonjzave që ne kemi komente. Pra këto këtu janë shprehin edhe që kjo është një koment dhe nuk ekzekutohet nga kompilatori. Pra slash slash yll do të vëm në fillim dhe slash yll do të vëm në fund, pra kur duam të komentojmë një grup, domethënë më shumë se sa një resht, më shumë se një resht 2 3 4, kurse kur duam të komentojmë vetëm një resht kemi mënyrën tjetër të komentimit. Çfarë do të shikojmë po? Pra për gjitha këto seksione në fund do të nxjerrim një shembull, do ta kompilojmë dhe do të shikojmë gjithë. Pra kompilatori nuk e ekzekuton këtë informacion, ky informacion nuk e ekzekuton, thjesht i jepet në ndihmë të të zhvilluesve në kompani, sepse dikush nesër mund të largohet nga puna, dhe tjetri që vjen duhet di se çfarë ka bërë ky që ka ikur më përpara. Pra duhet të ketë një informacion sakt për programin, sigurisht. Vazhdojmë. Kemi link section, pra në link section neve vendosim të gjitha librarit ose direkt ose direktorit ose sketarët, të cilët përmbajnë funksionet e përcaktuara nga kompilatori. Pra në momentin që ne pra do të links seksioni i linkut do të lidhi këto skedare ose në biblioteka do të lidhi me funksionet përkatëse që janë funksionet të përcaktuara. Pra për këto funksione nuk është nevojshme që zhvilluesi të shkruaj një kod logjik në program. Për këto është e rëndësishme vetëm që zhvilluesi të vendosi pikërisht këto skedare në fazën pas dokumentimit, pra në fillim të programit, në fillim të një programi, në cilë dhe vendosë të gjitha skedarët të funksioneve që ky për zhvillues i këtij programi, pra programist, që ky programist ka përdorur, pra funksionet që janë të përcaktuara dhe që ndodhen tek këto skedare. Pra një funksion, në qoftë se ne për shembull kemi disa raste, për shembull kemi print font dhe scan font, atë më thash për më parë, në fillim që print font është për është output function, pra që do të thotë e informacioni që është marrë nga scan foja, print foja e afishon. Gjithashtu edhe scan foja, pra që është marrë informacioni që është marrë nga tastiera. Pra një përdorues i një aplikacioni ka hedhë diçka nga tastiera, scan foja çfarë bën nëpërmjet operatorit të adresës se merr këtë informacion dhe e përpunon sipas logjikës që ka programisti dhe më pas e nxjerr print foja. Pra të dyja këto funksione, nëse ne do t'i përdorim në gjuhën së programimit, duhet patjetër gjatë programit tonë, duhet patjetër që ne të kemi përdorur bibliotekën ose skedarin ose direktorin std.io.h, që do të thotë standard input output header file, që do të thotë pra për input output, pra ato që ne marrim, të dhëna që marrim dhe që duam të afishojmë. Gjithashtu nëse ne duam të përdorim funksionet e, do të thonë, në çështje ne duhet të përdorim funksionet që kanë të bëjnë me stringjet. String çfarë është një grup karakteresh, për shembull për të gjetur str leni është për të gjetur gjatësinë e një stringu, str.cmp është compare string, pra për të krahasuar dy stringje, do të shikojmë këto në leksionin kam përshtypjen numër 7. Gjithashtu këtu kanë ka edhe një numër të madh tjerë funksione, të cilat janë funksione të përcaktuara nga kompilatori, pra që bëjnë pikërisht një punë shumë të specifikuar dhe nuk dalin, nuk lëvizin dot as më as djathtas, pra ky këtu, ky strlen do të funksionon strlen gjen gjatësinë e stringut. Funksioni tjetër string compare krahason dy stringje, pra nëse janë të barabartë ose jo, dhe shumë funksione tjera, pra janë në bibliotekën string-me. Pra në momentin që ne do të përdorim këto funksione, ne patjetër në si skedar do të vendosim include string.h. Dakor, gjithashtu nëse ne do të përdorim funksione matematikore, do të vendosim po prap math.h, pra këtu në këtë direktori qëndrojnë disa funksione të specifikuara në mënyrë të ndajuar për atë që bëjnë nga kompilatori. Në momentin që ne, për shembull, nëse ne do të kishim, do të bënim një gabim, nuk do të gjatë të programit, nuk do të shkruanim print, do të shkruanim print
dy klava, atëherë në vetvete lidhja nuk do të realizohej, por programi do të kompilohej, që do të kompilohej programi dhe do të na shfaqë një linker error, ëh, siç unë kam shkruar këtu, pra një linker error. Në këtë moment, do të shfaqë pra programi do të kompilohej, por lidhja nuk do të bëhej, ëh, pra nuk do të ekzekutohej, por do të kompilohej. Vazhdojmë. Gjithashtu kemi seksionin e përcaktimit, definition section, përcaktimit e konstanteve. Tu kemi të bëjmë me përcaktimin e konstanteve dhe makrove. Pra në momentin që ne duam çfarë është një konstante është një vlerë e cila nuk ndryshon në program. Pra ka një hapësirë, ka marrë një hapësirë në memorie, por nuk ndryshon. Nuk e ndryshen nga variabli, si nga vetë fjala vari, vari dhe më thënë, variabli dhe më thënë ndryshon, konstante nuk ndryshon, pra është një vlerë dhe cilë nuk ndryshon. Ne sigurisht këtë konstante mund të deklarojmë edhe brënda programit, por mund të deklarojmë dhe direkt pas link section që janë konstante e do të thënë në përmjet direktivës define, do të thënë define A50 do të thotë që konstanta A është deklaruar A dhe është 50. Dhe çfarë bën me gjithë programin, ne nuk e ndryshojmë të konstante. Pra kjo është 50, që do të thotë për shkakun në rast se ne kjo bëhet në raste kur njerëzit edhe nuk kanë shumë njohuri për gjuhën e programimit dhe në rastin ne do të vendosnim konstantën në brendësi të kodit, atëherë njëri që do të, për shembull, nëse ne donim temperaturën për 7 ditë të javës, kemi bërë një program që duhet temperatura për 7 ditë të javës, pra ne kemi vendosur që për 7 ditë dhe konstanta është 7, pra ne e dim që kjo temperaturë do të na duhet për 7 dhe jo për 8, pra nuk është e nevojshme që ne ta ndrojmë ta ndrojmë numrin e ditëve, sepse kështu. Por në qoftë se do të duhet që ne ta ndronim këtë numër dhe nuk do të kishim njohuri nga gjuha e programimit, atëherë do të ishte shumë e vështirë që ta ndronim kudo që kjo konstante do të paraqitej në program, ta ndronim dhe të vendosnim, pra ndërkohë që të vendosnim të ndryshonin, pra nga 7 në për muaj, për një muaj për shembull në 31 ditë. Ndërkohë nëpërmjet direktivës define ne thjesht mund ta ndryshojmë këtu. Pra nga 7 që do ishte A-ja, ne mund ta bënim direkt 31 dhe automatikisht gjithë programi do të marrë A me 31. Dhe gjithashtu për shkakun kemi edhe disa konstante tjera që janë të pandryshueshme, siç është pi-ja që është 3.14, edhe kjo nuk mund ta ndryshojmë tani këtë, nëse na duhet në program, e vendosim të tillë nëpërmjet direktivës define. Gjithashtu edhe për makrot, kemi të njëjtën gjë, pra pjesa e dytë zëvendëson të parën, pjesa e dytë zëvendëson të parën. Pra këtu kemi vetëm në definition section kemi vetëm përcaktimin e direktivës define. Kalojmë tek global declaration section. Në këtë seksion kemi deklarimin e variablave global dhe deklarimin e funksioneve të zhvilluar, deklarimin e funksioneve që janë të zhvilluar nga zhvilluesi, nga programisti. Pra, në funksione që nuk kanë lidhje me header file-en, që janë funksione predefined function. Kurse këtu jemi në user defined function, pra funksione të përcaktuara nga zhvilluesi. Dhe këto ne dimë që për një funksion gjithmonë kemi deklarim, kemi function declaration, function call dhe function definition. Function call ose thirrja e funksionit qëndron në brendësi të funksionit main. Pse qëndron në brendësi të funksionit main? Sepse kompilatori njeh vetëm funksionin main. Pra, ekzekutimi fillon nga maini dhe do të shkojë dhe nëse ne nuk e thrasim funksionin që kemi përcaktuar ose që kemi function definition, pra logjikën e funksionit e kemi bërë jashtë funksionit main. Nëse ne nuk e thrasim nga main, atëherë kompilatori nuk shkon te ky funksion. Dakor? Vazdojmë me main function section, pra seksionin e funksionit main. Tu është pjesa e ekzekutimit të programit dhe pjesa e deklarimit të variablave lokal.
Pra kemi deklarimin e variableve lokal, që janë variable lokal janë të aksesueshëm vetëm në brendësi të atij funksioni. Nga ai funksion, nga tek i cili ato deklarohen, kemi seksionin e fundit, i cili është user defined section. Pra këtu kemi të bëjmë me funksionet që zhvillohen nga zhvilluesi ose programisti. Pra të gjithë logjikën e zhvillimit të programit, ka shprehur në funksionet dhe këto funksionet janë vendosur jashtë funksionit main dhe për të thirrur këto funksione, pra nga funksioni main duhet patjetër një function call ose një brenda funksionit main, një function declaration që është në fillim përpara funksionit main dhe gjithashtu një function definition ku është zhvilluar logjika e këtij funksioni. Shikojmë një shembull për të parë gjitha këto, sepse shembulli duket në fillim, sepse ndryshe nga fillimi që mund ta filloni me një program shumë të thjeshtë, ne kemi vendosur të gjitha hapat në këtë program, domethënë për ta parë këtë program, ne shkojmë tek ambienti jon. Klikojmë open, nëse ju duhet ta shkruani këtë program, gjithmonë do të shkruani new source file dhe më pas do ta ruani, ha, sipas emrit, pasi ta shkruani programin ose që në fillim mund ta ruani dhe do të keni parasysh që ky program të ruhet gjithmonë në domethënë pasi ti keni vënë emrin, ha, që është për shembull 1, ha, gjithmonë duhet ta ruani në gjuhën C, dakor? Pasi ta keni zhvilluar. Megjithatë unë për moment tashmë e kam në folderin e mi këtë ushtrim, kështu që do ta marr direkt nga folderi im. Është ushtrimi i parë. Ja ku jemi. Pra shikojmë që në seksionin e parë kemi gjithë informacionin për programin që është zhvilluar dhe informacioni është pikërisht i vendosur midis komenteve, pra kompilatori këtu nuk arrin të futet dhe të ekzekutojë këtë kod. Gjithashtu kemi skedaret. Skedarin e parë në link section, pra ky skedar është për të lidhur funksionet printf edhe për printf në këtë rast, sepse scan fund nuk e kemi shkruar për arsye që nuk e kemi shkruar sepse plera është inicializuar nga në kohën e kompilimit, pra nuk plera është dhënë direkt, pra a varet 20, pra kemi dy variabla, a varet me 20 dhe b varet me 30. Variabli i parë a është global dhe variabli i dytë është vendosur brenda mainit, është një variabël lokal. Dakor? Më pas kemi direktivën define ku themi që pia është 3.14 në definition section, më pas kemi në declaration section kemi deklarimin e funksioneve. Dakor? Në global declaration section kemi kemi deklarimin e variableve global, pra një variabël global i cili është aksesueshëm nga të gjithë funksionet, që do të thotë nga funksioni main dhe nga funksioni që kemi ne këtu, void function i cili është një user defined function, ha, që është krijuar vetëm nga ne, ja, unë pra nga programi, nga zhvilluesi i programit. Gjithashtu kemi seksionin e mainit, pra void main, ku kemi pjesën e deklarimit të variableve lokal. Që thamë bëja këtu është një variabël lokal. Gjithashtu kemi dy variabla, pra kemi bën dhe shumën, ëh. Kemi bën dhe shumën. Bëja është një variabël i cili është inicializuar, ndërkohë që shuma do të nuk është i inicializuar, pra. Dhe gjithashtu kemi pjesën e ekzekutimit të programit. Më pas kemi funksionet që ne i kemi krijuar, pra funksionin me emrin function, në kam kryuar me emrin function, për ju mund të vini një emër tjetër, por do të respektuar regullat e identifikuesit, sepse një, për të përcaktuar një funksion, një vektor, një variabël apo jo, duhet të kemi disa, për të dhënë një emër, duhet të kemi parasysh regullat e identifikuesit. E ekzekutojmë programin, shikojmë që kemi në brenda funksionit main, pra inside main function, pra kemi hyrë brenda, dakor, kemi
Rezultati është 50, pra shuma a plus b, pra është marrë një variabël global, është aksesuar nga një funksion, një variabël global dhe një variabël lokal që e ka brenda vetes. Pra është bërë shuma a plus b 50. Konstanta pi është 3.14, po të shikojmë, konstante pi 3.14. Gjithashtu brenda funksionit të krijuar nga ne është printuar nëpërmjet funksionit të afishimit printf, është inside user defined function për brendësitë e tij dhe gjithashtu vlera e as, e cila është një vlerë, pra një variabël global i cili është kapur edhe nga funksioni joni që është zhvilluar dhe nga maini. Pra nga të dy funksionet kjo vlerë a është arritur. Vlera b sigurisht nëse ne do të trasim një vlerë b nga funksioni këtu nuk do ta arrim dot, sepse ajo është një variabël lokal dhe i përket vetëm funksionit main. Në rregull, vazhdojmë me pjesën e dytë, që me nën temën e dytë. Nën temën e dytë ka të bëjë me hapat e ekzekutimit në një programin C dhe fajlet që janë të gjeneruara. Sigurisht të gjatë ekzekutimit, çfarë duhet kemi parasysh ne nga ajo që pamë edhe tek shembullin pak më parë. Duhet kemi parasysh që e para njëherë ta shkruajmë programin, e dyta ta ruajmë këtë në pikë C, në fajlin në pikë C, me pranvashtesën pikë C ose duke shtypur F2-shin. Dhe më pas hapi i tretë është kompilimi, pra hapi i tretë do të shkojmë në dev se plus ta kompilojmë. Këtu është gjatë procesit të kompilimit ndodhë procesi i konvertimit nga një gjuhë me një nivel të lartë, me kuptimin një nivel të pakuptueshëm nga të kuptueshëm nga ne, por të pakuptueshëm për makinën, në një gjuhë të kuptueshme për makinën, që është një low level language. Pra, ose shtypim alt plus f9 për ta bërë kompilimin. Pra në këtë moment ne kompilojmë nga një gjuhë që ne shkruajmë në përgjithësi, gjuhën ku ne programojmë është anglisht, dhe nga anglisht pra nga gjuhën që ne kompilojmë, që është një nivel i kuptueshëm për ne, në gjuhën e makinës, në gjuhë më të ulët. Gjithashtu gjatë kësaj kohe, pra gjatë kompilimit, çfarë bëhet? Kontrollohet komplet kodi, pra kodi që në program që ne kemi shkruar kontrollohet gjatë kompilimit dhe më pas, pasi nuk kemi asnjë gabim, shkojmë tek API 5 për ta ekzekutuar. Në momentin që kemi një gabim, nuk shkojmë në ekzekutim. Ambienti ku ne punojmë na tregon, kompilatori na tregon që ne kemi një gabim dhe duhet ta korrigjojmë. Në momentin që ne nuk kemi asnjë gabim, kalojmë në API 5 që është ekzekutimi i programit ose CTRL plus F9. Dhe sigurisht gjatë këtyre hapave gjenerohen disa fajle. Fajli i parë është ai që ne krijojmë vetë, .c file, që është në gjuhën ku ne e shkruajmë, pra në gjuhën C. Më pas është OBJ file ose object file, i cili është gjuha e makinës, pra gjatë kjo ndodh gjatë API-t të tretë, gjatë API-t të kompilimit, pra në momentin që ne kompilojmë failin që ne kemi sejvuar .c, krijohet kodi makinës. Dhe më pas në API-n nëse është kontrolluar gjithë programi dhe nuk është gjetur asnjë gabim, atëherë kalojmë tek .exe file, që është faili i ekzekutimit. Dakor, pra nga API i tretë në API-n e 5 pra kalojmë. Pra në momentin që nuk ka gabime gjatë kompilimit, atëherë dhe ekzekutohet. Pra gjatë ekzekutimit të një programi, ne na janë krijuar tre faile. Dakor. Po të marrim një shembull konkret që mund ta shikojmë këtu është për shkak nëse ne do të kemi një program që mbledh dy numra, atëherë mund t'ia vendosim me emrin shuma, shuma.c është faili i parë, shuma.obj është faili i dytë në object file dhe shuma.exe që është ekzekutimi. Pra, kalimin nga faili që ne kemi vendosur .c nga faili i gjuhës tonë në gjuhën e makinës, pra kompilimin e bëhet nga compiler, kurse pjesa nga pasi nuk janë gjetur gabime dhe ekzekutimi bëhet nga procesori, shkojmë në fazën e tretë që janë tokens, pra janë njësit, pra çdo program është i përbërë nga njësit vogla
që përbëjmë pothuajse që përbëjmë gjithë programin. Dakor? Futemi kemi janë karaktere të gjitha, domethënë për shkakun po të shikojmë këtu kemi çfarë janë keyword, janë fjalët kyçe, pra që janë në gjuhën se janë 32 fjalë kyçe. Janë konstantet, cilët konstantën sa po e thamë pak më parë që janë vlera fikse në program, identifikuesi është emri që ka një variabël, emri që ka një vektor, emri që ka një funksion, emri me radhë një pointer, gjithçka mund të quhet një identifikues. Kemi string konstantet që janë një grup karakterësh, pra nëse kemi karakterin e vetëm dhe stringu është një grup karakterësh. Gjithashtu kemi simbole speciale, cilët përfshin alfabetin, pra nga të gjithë alfabetin, vlerat nga 0 në 9, dhe operatorët, cilët janë të ndryshëm, ne do të shikojmë në leksionin e 3. Dakor, për shkak në rastin e parë këtu për të marrë një shembull, nëse ne kemi 32 fjalë kyçe, dy prej cilave i kemi shkruar strukturën do dhe why. Gjithashtu konstante mund të themi që pi është konstante dhe një number që ne mund kemi gjatë programit që nuk ndryshon. Gjithashtu një variabël, mund të shikojmë që kemi vendosur name 23, pra këtu ka disa rregulla për të emërtuar një variabël, një funksion, një vektor, ka disa rregulla. Megjithatë, përpara se të shkojmë tek identifikuesi, jemi tek fjalët kyçe, janë 32 fjalë kyçe në gjuhën C të programimit. 32 fjalë të cilat kanë janë të përcaktuara për rolin që ata kryejnë nga compiler-i. Nuk mund të jenë, pra fjalët kyçe nuk mund të jenë identifikues. Janë fjalë të rezervuara ose mund të quhen ndryshe fjalë të rezervuara. Pra në momentin që ti nuk mund të përdorësh, pra ti vendosësh emrin një variabli nga këto 32 fjalë kyçe ose ti vendosësh emrin një funksioni nga këto 32 fjalë kyçe apo një vektori apo gjithçka që ne krijojmë, pra duhet të jetë e ndryshme nga 32 fjalët kyçe në gjuhën C. Vazhdojmë. Kalojmë tek identifikuesit, ajo që thamë që identifikuesit janë emrat të përcaktuara nga zhvilluesi ose nga përdoruesi. Pra në këtë rast ne duam të emërtojmë një variabël, duam të emërtojmë një vektor, duam të emërtojmë një funksion, duam të emërtojmë një strukturë e të tjerë, duhet patjetër që të ndjekim disa rregulla. Emrat sigurisht mund të fillojnë me gërma të vogla ose me gërma të mëdha, pra me gërmat e vogla të alfabetit ose me gërma të mëdha të alfabetit ose me vizën poshtë, por nuk mund të fillojnë kurrë me numrat nga 0 në 9. Nuk mund të fillojnë, por jo se nuk mund të ekzistojnë në emërtim numrat. Pra emri mund të ketë shkronja të vogla, shkronja të mëdha dhe numrat nga 0 në 9, por nuk mund të fillojë me numër. Gjithashtu mund të ketë vetëm një simbol special që është viza poshtë dhe jo të tjera. Gjithashtu nuk duhet të ketë më tepër emri, pra që ne përcaktojmë gjatë zhvillimit të programit, nuk duhet të jetë më shumë i gjatë se 32 karaktere. Gjithashtu emri nuk duhet të përplaset me asnjë fjalë kyçe, apo që sa po thamë, pra në momentin që ne përplaset emri i variabelit, ne vendosim me të njëjtë me 32 fjalët kyçe që ne kishim në pak më përpara, atëherë kombinatori sigurisht do të japë përparësi fjalës kyçe dhe do të thotë që kjo është një fjalë kyçe, pra nuk është për këtë që ti e ke deklaruar. Po të shikojmë disa emra, pra në momentin që ne themi, për shembull, identifikojmë një variabël me emrin Boyken, atëherë do të shikojmë që kjo është jo e saktë, sepse ka kemi përfshirë hapësirën, ëh, hapësira nuk lejohet në përcaktimin, në emërtimin e këtyre variablave, pointerave, funksioneve, vektorëve etj. Gjithashtu po të shikojmë rastin tjetër, mekatronika vis post c. Kjo është valide, pra është e rregullt, sepse këtu kemi një underscore, kemi gjithçka është okay, ja. Nish Boyken, po prapë këtu një numër dhe emrin Boyken. Këtu gjithashtu
e kemi invalidin sepse nuk mund të filloj me një numër. Pra vetë kombinatori na tregon, na thotë që ti duhet ta ndrosh, sepse je gabim. Gjithashtu bëjken 1 është valide sepse numri nuk mund ta vësh përpara, por mund të jetë pjesë e emërtimit, e vetë emrit. Gjithashtu name kemi disa simbole siç ka tastiera, gjithë simbolet që kanë tastiera nuk mund të përdoret, pra do të jetë gjithashtu invalide sepse simbolet nuk lejohen, përveç underscore-it, përveç vizës poshtë. Gjithashtu nëse kalojmë tani tek variablat, variablat janë një është emërtimi i një hapësire në memorie. Dakor? Pra në momentin që ne krijojmë një variabël, atëherë në këtë moment në memorie na shkruan një hapësirë e cila do të pres vlerën që ne do t'i hedhim qoftë nga tastiera ose në kohën e kompilimit që është në brendësi të kodit. Nga si e pret këtë vlerë, së pari duke i dhënë madhësin kësaj në qoftë mund të themi këtij vendi në memori, si jepet hapësira duke i dhënë këtij variabli një tip të dhënë, një tip të dhënë që ne do ta shikojmë në fund. Pra, në temat e fundit ishin tipe të dhënë. Pra, variabli që të zërë një vend memorie duhet patjetër të jetë i deklaruar, duhet të jetë patjetër të ketë një tip të dhënë, në momentin që një variabël ka një tip të dhënë, atëherë ai zën një vend në memorie, edhe pse nuk është inicializuar, edhe pse nuk i është dhënë një vlerë. Hapësira krijohet mbi bazën e tipit të dhënave që ky variabël ka, tipi të dhënës që ky variabël ka. Sigurisht e njëjta gjë edhe këtu për të emërtuar një variabël, atë që tham, pra duhet të filloj me gërmat e vogla të alfabetit, me gërmat e mëdha dhe ose me viz poshtë, por kur nuk mund të filloj me numër, nga 0 në 9. Gjithashtu mund të përmban gërmat e vogla të alfabetit, gërmat e mëdha dhe numrat nga 0 në 9. Një variabël ose një konstant mund ato që thamë mund të ketë vetëm një underscore, nuk mund të ketë asnjë simbol tjetër, mund po prapë që është 32 karaktere dhe nuk duhet të përkojë me asnjë fjalë kyçe. Po prapë kemi disa njëta gjë. Ato që sapo thamë, pra variabli shërben për të emërtimin e një hapësire në memori. Pra, një hapësire në memori ka një adresë. Në momentin që ne deklarojmë një variabël, dhe sintaksa për të deklaruar një variabël është data type variable name. Pra, që atës që unë sa po thash, në momentin që ti vendos një emër si pas regullave që pam të ekstajti më përpara, dhe data type-in, që në këtë rast do tjetë për shumë në rastin e do të edhe një numër, do tjetë int, integer. Pra, në momentin që ne themi int, një int a, ja ku kemi, në memori, nëse ne do të shikojmë memorin si disa kuadrate, dhe ku hapësirat janë, sigurisht këto janë adresa, adresa është gjithmonë një numër pozitiv, një numër pozitiv që ne nuk e përcaktojmë, aty ku ka hapësira, aty variabli z hapësirën e vetë. Pra në momentin që ne e themi që ky variabël A ka këtë data type, atëherë në memorie krijohet një vend për këtë me mundësinë që në rast se do ta kishim int, do të ishte 2 byte ose 4 byte në varësi nëse kemi një compiler 32 bit ose 16 bit. 16 për 2 byte, 16 bit pra 2 byte ose 32 bit 4 byte. Megjithëse ne do ta marrim në gjatë mund të themi gjithmonë që ta marrim 2 bajte. Gjithashtu tham që variablet pra dhe konstantët janë konsideruar si një pjesë e rëndësishme e programeve, sepse variablet gjithmonë duhet të deklarojmë në momentin që nuk i kemi deklaruar. Pra është e rëndësishme deklarimi i variablet bëhet gjithmonë në fillim, çdo gjë në C bëhet në fillim, pra për çdo gjë që hyn në program duhet të deklaruar, qoftë kjo variabël, qoftë funksion apo qoftë vektor. Pra çfarë është variabli? Është emërtimi i hapësirës në memorie. Pra në momentin që ne e deklarojmë edhe një herë pa thënë variablin me një tip të dhënë, që në këtë moment në memorie
do të na rezervojë një vend, dhe pse vlera nuk është ardhur akoma, nuk është inicializuar. Dhe pra, nuk është inicializuar. Vazhdojmë. Kemi dhe garbage values, si dhe janë pikërisht këtë gjë sa po tham pak më parë, pra në momentin që në memorie e kemi deklaruar një variabël, kemi deklaruar një variabël me tipin int, ja si që jemi këtu, në momentin që këtu deklarujem, pra kemi dy numra, 7 dhe 10. Në momentin që ne këto api parë është deklarimi tyre, pra janë dy variabla A dhe B të tipit int. Në këtë moment, në memorie, në momentin që ne shkruajmë këtë instruksion pa shkruar këto të tjera, në momentin int A dhe B, në memorie, ne do të na krijojnë dy hapësira, A dhe B, pra sepse thamë që variabli është emërtimi i memorjes, i vëmë një emër memorjes ku duam të hedhim të dhënat, dhe në këtë moment për sa kohë të dhënat nuk janë hedhur, pra A-ja nuk ka marrë vlerën 7, B-ja nuk ka marrë vlerën 10, në këtë kohë, pra në momentin që ne deklarojmë, në memorjë na janë krijuar dy hapësira me nga 2 bajta dhe vlera që do të vi në këto momente do të jetë një garbage value ose një vlerë random, një vlerë që ne nuk e dim, nuk ka asnjë nuk e gjem dot se si ajo vlerë vjen atje, kombinatori e çon në varësi të, domethënë të në një është një vlerë random, pra që zë vend për sa kohë ti nuk i ke dhënë një vlerë këtij variabli, ose këtyre dy variableve në momentin që ne i japim as baraz me 7, atëherë direkt kjo vlerë që ishte pak më përpara ndrohet me 7, no? Dhe ndërkohë bëja vazhdon akoma të jetë garbage values. Pra në këtë moment në që ne i japim B-s e inicializojmë pra 10-ën e çojmë tek B-ja, pra inicializimi, no? Ky është një compile time initialization, që do të thotë inicializim në kohën e kompilimit. Inicializimi që do të thotë është të japësh një vlerë variablit. Pra të japësh një vlerë variablit, do të thotë inicializim. Në këtë moment, A-ja baraz me 7, B-ja baraz me 10, dhe të dyja pra kanë marrë përkënsisht 7 dhe 10. Dhe më pas ne i printojmë gjatë printimit dhe gali që A-ja baraz me 7, dhe bëja baraz me 10. Dakor, e kompilojmë këtë program. Për sa kohë, me sa shohun, ky program nuk është në listën time. Okej, okay, atëherë e kopjojmë. Shkojmë tek dev C++. Krijojmë një source file të ri, e bëjmë copy paste. Shikojmë që kemi një file që nuk i kemi vendosur ne, atëherë e emërtojmë failin, i japim një emër që ishte garbage value, dakord, dhe e instalojmë në me .c, sepse shikojmë që by default ky është C++, dev C++, por ne do ta kompilojmë në gjuhën C dhe e ruajmë. Dakord, dhe shikojmë që emri u ndrua pra nga një emër që ishte jo i emërtuar nga ne në garbage value .c. Dakor, në këtë moment çfarë do bëjmë, si thamë, tek ekzekutimi, pra ekzekutimi e kompilojmë programin, compile and run, kompilojmë dhe do të shikojmë që do të ndali A-ja baraz me 7 dhe B-ja baraz me 10. B-ja ka dalë një resht më poshtë për arsye të operatorit që është slash në që ne kemi vendosur, pra që kalon një resht më poshtë. Dakor, por në momentin që ne për shkakun në rastin ne do ta bënim, nuk do t'i vinim koment këto të dy. Do t'i vinim koment, do të shikonim që kompilatori do të na programi do të na nxjerrë dy vlera që ne nuk i dim se do të ishte një vlera random, a? Dakor? Po ta shikojmë. Shikojmë për dy vlera, A-ja baraz me 0 dhe B-ja baraz me një vlerë tjetër. Pra që janë vlera që janë quen garbage value, cilat janë vendosura nga kombinatori në momentin që të dy variablet deklarohen. Në momentin që të dy variablet deklarohen, pra këto variablet kanë zën një vënd memorie, variablet e parë të vënd memorie e ka me emrin A, dhe variablet e dytë të emrin memorie e ka me
këtë hapësirë memorie e kam me emrin B. Të dyja këto vlera vetë të compiler-i i ka çuar dy vlera, A barras me 0 dhe B barras me këtë vlerë, të cilën ne nuk e dimë, nuk ka asnjë mënyrë për ta gjetur se pse kjo vjen kjo vlerë apo një vlerë tjetër, a? Në momentin që ne i inicializojmë të dyja, A barras me 7 bën barras me 10, e ruajmë programin, save dhe i japim compile. Në këtë moment do të shikojmë që në vend të vlerave random që ishin më përpara kanë ardhur dy vlera që ne kemi përcaktuar. A ja barazme 7 dhe B ja barazme 10. Besoj se jam i qartë. Okej, vazhdojmë me slide-in. Gjithashtu kemi disa, për çfarë ka variabli këto që sa po thamë pak më parë, ka emrin, ka një vlerë që do të shkojmë brenda variablit, ka adresën e variablit që është një numër pozitiv, ka mundësinë e variablit, nga vjen mundësia e variablit, vjen nga data type-i. Në momentin që ne përcaktojmë që në fillim që ky variabël do jetë i këtij data type-i, atëherë në memori do ta krijohet një hapësirë për data type-in përkatës. Në momentin që ne kemi int, atëherë themi që int është vlera e këtij, do të thonë është 2 byte. Vlera që ky variabël do të zërë në që akoma nuk e kemi hedhur, do të zërë në do të jetë 2 byte. Në këtë moment tu kemi edhe deklarim dhe inicializim. Në këtë rast kemi edhe deklarim dhe inicializim. Pra deklarimi është në një rresht kemi edhe deklarimin dhe inicializimin, prandaj në këtë adresë ka ardhur vlera 10. Për shkakun në rastin e parë, nëse tani kush ndryshimi do mjet një konstante dhe një variabël, ne thamë variabli ndryshon, konstante është e pandryshueshme. Ne u kemi disa raste këtu, për shkakun nëse themi që A-ja, variabli A i tipit int ka i kemi inicializuar vlerën 10, atëherë nëse ne këtë vlerë jetë programit ndryshojmë, pra A-ja barras me A plus 1, ajo do të bëhet 11, a? Do të bëhet 1 minutë, pra do të bëhet një mdhjetë, jo në këtë, pra kjo vlerë këtu, që është aja, do të ndryshoj, do të bëhet një mdhjetë. Kurse të konstante, kemi dy mënyra që mund të deklarojmë dhe inicializojmë, që mund të shprejmë një konstante, pra janë konstantja int a dhe int const a, pra të ndyja këto janë valide. Në këtë rast, nëse ne duham të ndryshojmë konstante në gjatë programit, pra të themi që aja barras me a plus 1, pra nëse ne themi që aja është konstante, është e pandryshueshme, atëherë nëse duam ta ndryshojmë, atëherë këtu ka diçka që nuk shkon, sepse kompilatori ka thënë që nëse ne i vendosim deklarojmë një konstante, atëherë ajo është e pandryshueshme. Prandaj themi që kjo është not valid dhe nuk ndryshon, pra aja këtu nuk ndryshon. Nuk ndryshon në këtë moment. Kurse në rastin tjetër, pra nëse ne kemi edhe një variabël tjetër b që i kemi deklaruar, e cila nuk është konstante, atëherë a-ja sigurisht që është e pandryshueshme, do të qëndrojë 10 plus 1, pra 10 do të qëndrojë tek 10 plus 1 dhe do të shkojë 11. Pra këtu jemi OK. A-ja është e pandryshueshme, është konstante, b-ja është variabël, ndryshon gjatë programit në C. Gjithashtu konstantet. Pra konstantet ato që themi, që thamë, i kemi konstante integer, konstante floating, konstante karakter dhe konstante string, e cila ka një vlerë, konstante integer, pra ka një vlerë integer që është një numër natyral, një vlerë float konstante është numri i presjes, value karakter konstante është një vlerë karakteri, pra që do të thotë një konstante e cila do ta shikojmë te karakteret, pra që është pra çdo karakter ka një numër, një integer konstante me vete, pra që do të thotë çdo karakter mund të paraqitet ka një numër nëpërmjet kujt, nëpërmjet kodit ASCII, që do ta shikojmë pak më vonë. Gjithashtu kemi edhe konstantet string, pra konstantet të cilat të cilat kanë një vlerë string, pra që janë kanë një vlerë string. Në këtë moment pra si ta deklarojmë një konstante dhe ta inicializojmë një konstante në C, ne pak a shumë e pam tek slajdi pak më përpara. Në këtë rast e deklarojmë në këto dy mënyra, pra const int a dhe int const a, janë të dyja mënyrat e deklarimit dhe inicializimit të një konstante në C.
D'akor? Gjithashtu kemi konstantën string gjuhën C të programimit, që janë një grup karakterësh, e cilët vendosen në përmjet dy thojzave. Pra, një midis dy thojzave do të vendoset konstantën string, të cilët, ndërkohë që vetë string, string është deklaruar si një vektor me cili përmban, një koncept i ri që ne tash e kemë vonë, një vektor i cili përmban karaktere. Pra vektori mund të përmbajë ose numra ose karaktere, të gjitha këto duhet të jenë të njëjtit tap, të gjithë elementët ose karaktere ose numra. Gjithashtu në C, në string pra data type, në C nuk është, pra vetë stringu do të paraqitet si karakter, i tipit karakter, dakord? Gjithashtu kemi backslash characters, pra që do thotë këto na ndihmojnë shumë në funksionet e afishimit ose në pra gjatë kohës që ne duam të afishojmë diçka, duam përdorim pikërisht këto karaktere. Rasti i parë është tabit, pra horizontal tab është për të na treguar pra kur karakteri lëviz me tet apsira për para, pra këtë rast ne mund ta shikojmë tani, ta shikojmë të në okay, shkojmë te programi, ushtrimi ishte ushtrimi 2, dakor, tek programi, po ushtrimi 2. Pra po të kompilojmë, do të shikojmë që kemi 8 apsira, pra nga 2 megatronika dhe slash t-ja, pra bon që kjo të dy fjalet që janë brenda printfos, pra brenda printfos, e qash, printfoja qash, të s'ka fërë, të shikojmë në një pak më vonë, në këtë leksion, pra e nxjerë në këtë formë. Vazhdojmë, marim rastin tjetër, pra alt. Rastin tjetër është new line character, slash në karakter, pra që do të të kalimi nga një, në një, pra i dy fjalve, duke kaluar fjala dy del më poshtë, në që se ne slash në vendosim për para. Po të qëjmë, të qikojmë që, shtrimi numër 3, kompilojmë. Shikojmë dy fjalë, pra klas ka zbritur një resh në poshtë nëpërmjet slash nës. Vazhdojmë tek pjesa e tek ushtrimi tjetër, backslash b karakteri, që do të thotë merë një pozicion, fillon pra një pozicion pas, një pozicion pas tek rasti i parë, pra në qofë se ne kemi mekatronika klas, C-ja fillon tek A-ja, dakor? Shikojmë, ushtrimi numër 4, compile, ekzekutojmë, themi që, shikojmë pra ku kemi A-ja është zhdukur dhe fjala e dytë klas ka filluar pikërisht mbas K-s. Në rregull. Okej, vazhdojmë tek karakteri i fundit, që është slash R-ja, që fillon, pra fillon në fillim. Dakor? Pra fillon e çon fjalën klas në fillim. Pra mund të themi që sa është ajo, pra fillon nga M-ja deri merr komplet fjalën klasa dhe pastaj ajo që ngelet vazhdon po prap fjala që ishte për pak më përpara me katronika. Vazhdojmë. E çojmë tek programi. Ne ra, dhe themi që po të shikojmë, pra shikojmë që klas ka për para,
Kamaruar kas dhe për pas vazhdon pjesa që kanë ngelur nga fjala e parë mekatronika. Dego? Okay. Kemi dhe funksionet input dhe output. Si janë edhe këto janë shumë funksionet shumë të rëndësishme, pra tham që scan foja është funksionet që merë dhe dënat dhe print foja funksionet që afishon të dënat. Vazhdojmë. Pra kemi të dyja këto janë quen standard input function, scan foja dhe standard output function, dhe janë të dyja në direktivën ose në bibliotekën stdd io.g që është standard input output header file, janë këtë kemi të dyja këto, pra janë funksionet të përcaktuar nga compileri, të cilat nëse ne të dy këto funksione do t'i përdorim, atëherë patjetër duhet kemi parasysh që duhet vendosim bibliotekën stdio.io më përpara. Gjithashtu kemi dhe scanf-foja është funksioni pra që duhet të lexojë vlerat, qoftë për një variabël apo qoftë vlerat në një vektor, që ne do shikojmë pak më vonë. Pra scanf-foja merr vlerat që ne i hedhim nga tastiera. Atë të gjitham, kjo vlerët pas e i shkon një variabli, quhet inicializim. Kjo inicializim mund t'i vinë në dy mënyra. Më në mënyrën e parë, ne, kërë inicializojmë në përëndësit programit, quhet compile time initialization, që do thotë inicializimi compile time, nuk ka nevoj për scan fun, ne të vlerë e kemi inicializuar në përëndësit programit. Pra nuk ka nevoj për të tajedhur për dërusi, për variabli ka vlerën që në fidhim. Gjithashtu scan foja përdoret pra kur ne duam që të hedhim një vlerë nga tastiera, nga përdoruesi. Atëherë themi që kemi runtime inicializim. Pra inicializim në runtime. Pra ja ku kemi të dy mënyra. Por scan foja është përdorur pra për në runtime. Gjatkohë se ekzekutimit të programit pra. Pra pasi programi është kompiluar, shikojmë që s'ka gabime, në momentin që ekzekutohet, atëherë neve na kërkohet të hedhim të dhënën. Ta shikojmë. Ja ku i kemi, pra në sintaksa për funksionin scanf është pikërisht kjo që sapo ka këtu, pra kemi shkruar. Pra scanf-ja është ka control string ose formatin specifikues, dakor? Pra control formatin specifikues që ka të bëjë me variablin, pra nëse ne do të hedhim një numër, atëherë këtu formati specifikues do të jetë format specifikues d. Shumë studentë thonë përqindje d, por nuk është sakt, pra duhet të thënë format specifikues d. Pra, e cila është për vlerat integer, që do thotë për numrat, pra nëse ne do të hedhim një numër, do të vendosim të nëse do të hedhim një karakter, do të vendosim format specifikues c. Nëse do të hedhim një numër me presje, format specifikues f e më radh. Pra në momentin që ne sigurisht më përpara duhet ta kemi deklaruar këtë variabël, në program. Pra van duhet ta kemi deklaruar dhe në këtë moment pas deklarimit aja atë që thamë është vendosur në një, ka emërtuar një hapësirë memorie në këtë adresë dhe po pret tani që përdorusi ti hedhi vlerën nga tastiera. Dakor? Pra scanf-foja është një funksion pra që nëpërmjet operatorit adresës ai e dërgon këtë vlerë në pikërisht aty në memorinë e përcaktuar nga deklarimi. Gjithashtu, nëse falin, nëse një zhvillues do të hedhë më shumë se një variabël, atëherë do të ndiqet variabli i parë do të shkojë me formatin specifikues të parë dhe variabli i dytë me formatin specifikues të dytë. Dakor? Dhe do të kemi sigurisht dy pozicione për të dy variablat A dhe B. Pra për të dy variablat do të kemi pozicione të do të kemi memori të ndryshme secila për nga do të ketë secila nga katër bajte, për që me float është 4 bajte. Dhe gjithashtu kemi edhe print fun, po prapë njëta gjë, pra print fun ka dy mënyra, pra nëse ne duam të printojmë thjesht një tekst, vendosim atë midis dy thonjzave,
Ja ku e kemi, me disë dy të ozëra, thjesht një tekst, ose të kur duham të printojmë, që tonë, në vlerën e një variabli. Pra jo, nuk duham të printojmë vlerën, pra jo thjesht variablin, por vlerën. Që aji variabli në banë. Atëherë, du të kemi formatin specifikus dhe emrin e variablit. Në këto moment, kemi pra të dy raste. Pra rasti kur thjesht duham të printojmë tekst, dhe rasti dytë kur duham të printojmë vlerën e këti variabli. Për të dyja këto ne kemi marr dy shembuj që do të shikojmë tani. Shkojmë tek pra thamë që formatet specifikuese janë format specifikues D për numrat e plot, për karakteret format specifikues C, për float dhe double format specifikues F. Dakor? Shkojmë tani për ushtrimin numër 6, thjesht ushtrimi numër 6 bën leximin dhe afishimin e një vlere integer, që do të thotë në këtë rast do të jetë aja barazë me 10 është inicializuar në compile time, që do të thotë ne kemi vendosur vlera, pra nuk e kemi hedhur nëpërmjet scanfos. Kemi deklaruar int aja dhe e kemi afishuar atë. Shkojmë. Ja ku jemi. Në këtë moment është 7-a, dhe kohë në duhem kam ushtrimin 6-ën. Po, e të në, okay. Dhe e ekzekutojmë, compile time, compile and run. Pra, ekzekutojmë dhe shikojmë që aja është 10, për ta bërë më, mund të ndosim aja është e barabart me 10. Pra, aja është e barabart me 10. Shikojmë që formati specifikues brenda printfs, shikojmë pra për të printuar vlerën që ka ky variabël, jo variabël, po vlerën që ka ky variabël. Atëherë ne na duhet patjetër formati specifikues i tipit të dënës të këtij variabli, që do thotë ky tip është int, atëherë formati specifikues do është d. Formati specifikues është d. E kompilojmë dhe do të shikojmë që do të dalë aja barazë me 10, pra është aja barazë me 10. Në regu, vazhdojmë me shëmbullin nëmër 7, kur tani ne e edhim nga tastira, pra këtu kemi një runtime inicializim, pra që do të thotë inicializim në kohën e ekzekutimit, atëherë që fa ndo, edhim një vlerë për në kërkohet tani nga përdëruzi për të edhim një vlerë, dhe në përmjet scanfos, sigurisht këtu kemi fazën e parë të atë sintaksën e parë të printfs, ku thamë që është një tekst që thjesht duam ta paraqesim. Ne themi, i themi përdoruesit, vendos vlerën e as. Dakor? Nëpërmjet scanfs kjo vlerë do të jetë dhe do ta afishohet. E shikojmë. Vlera. Shikon, i thuhet përdoruesit edhe edhe vlerën A. Unë do të edhe vlerën numër 15. Themi që A-ja është e barabartë me 15. Dakor? Pra, vlera tani vjen pasi programi është kompiluar, pasi programi është kontrolluar për gabimet, atëherë thot përpara se të ekzekutohet, atëherë na thot hidh vlerën. Pra, ne themi që është inicializim në kohën e ekzekutimit. Vazhdojmë. Kemi dhe tipet e dënave dhe modifikuesit e tyre. Tipet e dënave janë bazike, tipet e dënave bazë janë int për numrat integer, për karakteret gjithashtu kemi për float dhe për double, për numrat fraksionar. Dhe modifikuesit e tyre që do të shikojmë pak më vonë. Pra ja ku kemi për numrat kemi ku përfshihen gjithë numrat natyral, kemi karakteret, pra që janë numrat që janë gëmat e vogla, gëmat e mëdha, numrat nga 0 në 9, simbolet speciale, gjithashtu dhe përfshirja e duke përfshirë dhe hapësirat. Pra po të shikojmë një ndarje të këtyre të dhënave, ne mund të themi që kemi në integer, në karaktere dhe në numra fraksional që ndahen në float dhe në tabel. Pra për numrat natyrale është int, për karakteret është karakter dhe për numrat fraksionale është float dhe double. Në këtë moment
po, cilë është diferenca midis ndryshimin në mjet floatit dhe dab. Ndryshimi është në diapazonin që ato kanë, ë? Pra floati është 4 byte dhe ka 6 numra paspresjes, ndërkohë dab është 8 byte dhe ka 14 numra paspresjes. Pra ka një saktësi më të madhe dab. Pra në rast se ne do të kemi një numër 10 pjestim për 3, po të ishte dhe tipit flow do të nëzirte me 6 shifra paspresis, po të ishte me tipit double do të nëzirte me 14 shifra paspresis, pra kjo është diferenca, dhe range sigurisht do tjetë ndryshëm, sepse në 4 byte i thonë 2 në fuqitë, 4 byte i thonë 32 bit, 2 në fuqitë 32, do tjetë tjetër, dhe 2 në fuqitë në 8 byte, 8 i bje 64, si i bje, dekor? 32 në fuqit e 2 në fuqit e 64. Vazhdojmë, pra, po të shikojmë, kemi këtë në lojnë darje, pra për indin që është 2 ose 4 byte, para të varsit të, që ose kemi 16 bit, apo në që ose kemi 4 byte, në që ose kemi, po, që ose kemi 16 ose 32 byte, dhe për karakteret është gjithmonë 1 byte, për numrat funksional është për floatin 4 byte dhe për double në 8 byte, ato që tham. Dhe për long double do të jetë 10 byte, ndërkohë që vetë int ndahet në tani në modifikuesit, këto janë modifikuesit e dënave. Kur ne duam që të rrisim diapazonin ose range-in e dënave, çfarë bëm? Kemi short int, short int është kur është kjo 2 byte. Gjithashtu dhe long int që është 4 byte, këtu do të jetë 4 byte. Long int duhet jetë 4 byte, dakor, pra long int duhet jetë 4 byte, pra këtu e kemi diapazonin e kemi pak më të gjerë, tek short int e kemi 2 byte, tek long int e kemi rritur diapazonin, dakor, dhe këto janë modifikuesit që shërbejnë për të rritur diapazonin e të dhënave. Ja ku e kemi, short është për të ulur, increase për long për të rritur, signed dhe unsigned janë modifikues, cilat për signed është kur janë të dyja dhe pozitive dhe negative, numrat e pozitivë dhe negativ, dhe unsigned janë vetëm numrat pozitiv. Gjithashtu kemi pra ku kemi signed short, pra për numrat ku kemi të bëjmë vetëm me numrat me numrat pozitiv dhe negativ dhe unsigned me numrat vetëm me numrat pozitiv. Të dyja këto kanë nga 2 byte. Gjithashtu kemi signed long int që është 4 byte edhe këtu po prap me numrat pozitiv dhe negativ dhe unsigned vetëm me numrat pozitiv. Gjithashtu te karakteret po prap kemi 2 mundësi, signed karakter dhe 1 byte dhe unsigned që është po prap 1 byte. Të dyja këto janë në 1 byte dhe po të shikojmë by default gjithmonë në nëse e shohim që një tip do të jetë i përcaktuar vetëm për shembull short int apo gjithmonë është by default është sign. Gjithashtu në numrat fraksional kemi float 4 byte dhe double 8 byte, që edhe kjo është long double, shkon në 10 byte, një modifikues tjetër pra, që është long për të rritur diapazonin e vlerave që ky tip të dhënave do të mbajë, ja? Dakor. Gjithashtu kemi atë që sapo tham pak më përpara, që nëse do të kemi short A dhe short int A, këto janë të njëjta, si short A, si short int A janë të njëjta dhe by default are signed. Pra do të thotë, edhe pse ne nuk e kemi vendosur përpara, ne dim që këtu kemi të bëjmë me, ja është i njëjtë me këtë, pra sign short A dhe sign short int A. Pra të dyja janë vlera edhe pozitive edhe negative, dhe formati specifikues i tyre është D. Kurse tek deklarimi i unsigned kemi të bëjmë për tek pa shenjë, do thotë që është vetëm pozitive dhe unsigned short A, pra unsigned short int A. Ne duhet të ta vendosim patjetër unsigned, sepse by default është signed. Pra nëse ne duam vetëm vlera pozitive, atëherë duam ta vendosim patjetër unsigned. Dhe këto janë pra formatet specifikuese, format specifikues D që ne thamë që është për intin dhe format specifikues U që është i ri që është për unsigned. Për numrat pra pozitiv, për numrat pozitiv. Gjithashtu kemi mind shikojmë pak të dy shembuj, shembullin 8 dhe shembullin 9. Pra shembulli 8 ku kemi an barazë me -10, short A që do të thotë by default kjo është signed. Shkojmë dhe
Shikojmë për shembullin 8 dhe shembullin 9 që themi, pra shikojmë që by default assign, nëse ne e duam unsigned, atëherë duhet patjetër ta shnojmë. Duhet patjetër ta shnojmë. Shikojmë pak numrin 8 dhe 9. Në shembullin 8 dhe 9. Okej, shkojmë. Kompilojmë, pra kemi short a minus 10, pra vlera është një vlerë negative, por në sign në thamë që kemi të dy vlera dhe pozitive dhe negative. E kompilojmë. Aja baraz me minus 10. Aja baraz me minus 10. Dhe një të gjithë do tjetë në qovë se në të vendosim sign. E ruajmë. Save. Aja baraz me minus 10. Pra si të vendosim, si mos të vendosim, by default, kjo është sign, ok? Shikojmë pak ushtrimin numër 8. Ok? Numër 8. Numër 7. Jo, 8 një. Po ja u kemi ushtrimin numër 9, i cili thotë që pra për ta deklaruar një vlerë që këtu tani vetëm përmbajmë vlera pozitive, unsigned, është vetëm për vlera pozitive. E kompilojmë dhe shikojmë që do dalë. Po pra vlera a baraz me 10. Nëse do të themi për shkakun minus 10 këtu, e ruajmë, çon çfarë do bëhet. Pra del një vlerë e cila është shumë interesante për ta kuptuar këtë vlerë, ne do vazhdojmë me shembujt më poshtë, pra bën një cikël të plot dhe kalon 10 vlera mbi pozitivën, pra nga 0 deri në 2 në fuqi të në 2 në fuqi të 16, pra nga 0 në 2 në fuqi të 16 kalon më pas edhe 10 vlera të tjera. Për ta kuptuar këtë shifër, ne do të shikojmë ushtrimin që vjen më pas. Ja ku jemi. Pra të jemi të sign short, të sign short. Pra në momentin që tham sign, çfarë tham, është edhe vlera pozitive, edhe vlera negative. Tani për të kuptuar diapazonin, pra kur se diapazoni është shumë i rëndësishëm këtu, për të kuptuar diapazonin, ne themi në sign short sa kemi? Kemi 2 byte ose 16 bit. Pra 2 byte ose 16 bit, pra që do thotë diapazoni në sign short, formula për gjetë është 16 bit, pra 2 në fuqi të 16 minus 2 në fuqi të 16 minus 1 deri në 2 në fuqi të 16 minus 1 minus 1, që do të thotë po ti bëjmë veprimet, pra 2 të angrim në fuqi të minus 2 në fuqi të 15 plus 2 në fuqi të 15 minus 1, që do dali minus 32.768 deri në 32.767, 32.767, që po të shtojmë dhe 0, po të shtojmë dhe 0, do të themi që këtu kemi 32.768 vlera, dakord? Pra në bashkë me 0, pra kjo është vlera minimale dhe kjo është vlera maksimale, dhe kemi dhe rrethin që në tregon pra se si funksionon, pra nga 0 dheri të 32.767, ja ku kemi, dheri të 32.767, pra nga 0 dheri këtu, dhe nga vlera negative deri te minus 32.768. Në momentin që ne themi që sign short pikërisht atë që ne sa po bëmë diçka e tillë, themi që sign short x bazë me 32.769. Pra, diapazoni vjen te 67, çfarë bën kompilatori? Vjen deri te 67, shikon, kërkon për 68-ën, shkon te 68-a, pastaj vazhdon tek 69-a. Pra 69 për kompilatorin është ky numër këtu që është minus 32.767. Dhe përgjigja do të jetë minus 32.767. Pra shikojmë edhe një herë, është sepse kompilatori nxjerr këto vlera, pra nxjerr këto vlera sepse
vazhdon pra nga 0 deri te 32760, futet tek pjesa negative, quan këtë 68, vazhdon po prap për 69 dhe del kjo përgjigje. E provojmë të ushtrim. Ushtrimi numër 10. Apim ushtrimi numër 10. Okej. E kompilojmë, pra shikojmë 32769, do na dalin minus 32767. E thamë sepse minus 32767. Pra themi që x-i varas me 32767. Pra a. Dekor? I në regu? Vazhdojmë. Po pra për një të gjë, pra kemi short by default to assign, atë që thamë. Atër e që thotë minus, me qëfarë vëmret, minus 32772. Pra minus 32772, jemi minus 32768, jemi këtu, 69, 70, 71, 72. Pra këtu është minus 32772, pra ne të delë një vlerë pozitive. Në delë një vlerë pozitive. E shikojmë, e kontrolojmë e këtë ushtrimin nr. 11, dakor? Atë që sa po tham, po të vendosim të x i barës me për të bërë më të kuptushme, ok, save. Unë për i bëjë gjithë kohës me mouse, do, se mund të i bërë dhe me komanda, po që ju të shikoni dhe t'jeni, t'i bëni dhe ju që të njërë pra në shpije. Dakor? Dhe sa del, dhe dali, 32764, dakor? 32764, sepse ka bërë 32764, pra është një vlerë pozitive, kemi një vlerë negative dhe kemi kalujem një vlerë pozitive, dhe kjo është të qartë nga, sepse kombinatori vazhdojnë rrutullimin, E një dhe gjë dhe këtu, shikojmë që një kemi unsigned, pra vlera pozitive, pra nga 0, kur të jemi vlera pozitive, atë qëfar kemi? Kemi nga 0 deri, formula është nga 0 deri në 2 në fuqin në minus 1. 2 në fuqin në minus 1, në e është 16 bit, sepse inti është, shorti është 2 byte, sa 1 byte ka 8 bit, pra 16 bit, 2 në fuqin 16 minus 1, po të abim 2 në fuqin 15, do dali numri nga 0 deri në 65535. Ky është pikërisht dhe shëmë që doli aty, që ishte, që ne tham 10, diska minus 10, ne tham minus 10, ajo vazhdoj deri tek, e mori pra 65 e mërad e 25, minus 10 e mori këtu. Dekor, tek ushtrimi që kishim pak mërë para që ose mba një mënë. Kur unë shtypa minus 10, doli një numër 65525, që do të thot ka ezur edhe, pra e një dhe gjësi këtu, unë kam shkruajtu minus 4, a i ka ardhë të 0, ka vazhduar minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, dhe tek minus 4, ka gjedur vlerën 65532. Pra ne dhe, në pandaj dhe përgjigja e këti ushtrimi është 65532. E kompilojmë me këtë program. Ushtrimi nr. 12. Ok. Compile. 65532. E 32, dhe akord, jemi reku. Vashtojmë. Tani, futemi të karakteret. Karakteret kanë një diapazon që është gjithmonë 1 byte, pra kemë 2 loj. Karakteret signed dhe unsigned. Unsigned është gjithmonë për numrat për karakteret, për vlerat, pra që pra nga minus 128 në 127, sepse thamë që për 8 bit, 8 në fuqin minus 1, pra minus 2 në fuqin 7, dhe në 2 në fuqin 7 minus 1, dhe po da bëjmë logarin do dalin nga minus 128 dhe në
120 edhe këtu po të shënojmë zerën do dali 128 vlera, pra, domethënë vlera minimale që mund të mbaj, që mund të ruhet dhe vlera maksimale pra që është 127. Për gjithmonë për sin. Kurse për unsin nga 0 në 255, që po ta shikosh edhe këtu janë 256 vlera bashkë me zerën, pra 255 dhe 2 në fuqi n, që është 2 në fuqi 8 minus 1. Dakor, do dalin nga 0 në 2 në fuqi 5 255, gjithsej 256 vlera. Vlera minimale dhe vlera maksimale. Të gjitha këto janë nga 1 byte, pra 8 bitë, 2 në fuqi 8 gjithmonë. Ja ku kemi sigurisht për të paraqitur karakteret dhe për të paraqitur një, domethënë, vlerë numerike të karakteret ose një integer constante për çdo karakter, atëherë ne kemi kodin ASCII. Ka domethënë që na që na ndihmon në këtë rast është kodi ASCII është ka disa kode për të shprehur karakteret, një ndër to është ASCII dhe vlerat që janë këtu janë të pandryshueshme, pra ne nuk mund të ndryshojmë, janë standarde që do të thotë asnjë nuk as mund të ndryshojë, as mund të të fshi. Gjithsej kemi po ta shikojmë kemi 250 atë që sapo thamë më parë, që kemi më pak se 256 karaktere, që do të thotë 255 që është këtu plus 0, që janë 256 dhe të gjithë pra kanë hapësirë vetëm 1 byte, që janë, domethënë, në memori kanë 8 bit. Dakor, kanë 8 bit. Nuk sigurisht nuk janë për kodin ASCII nuk është domethënë jo neve na duhet më tepër ose më tak, më saktë kur bën pyetje qoftë nëpër provime, qoftë nëpër intervista, pra më i kërkuar është pikërisht tabela 2 ku ne kemi gërmat karakteret që ne përdorim më shpesh, sepse kur flasim për karaktere çfarë do të kemi parasysh? Për karaktere gjithçka që kemi në tastier, mund ta konsiderojmë si një karakter. Dakor, gjithçka që kemi në tastier mund ta konsiderojmë si karakter dhe gjithçka që ka tastiera ka një vlerë numerike, ha? Domethënë për kompjuterin, dakor? Pra gjithçka që ne hedhim, sepse thamë që kompjuteri çfarë njeh, njeh vetëm dy lloj, vetëm dy numra, 0 dhe 1. Nuk njeh. Pra gjithçka që ne shtypim aty do t'i konvertohet në këto dy numra. Në numrat binar që ne kemi bërë si mesin e parë. Jo, vazhdojmë. Pra, marrim një rast për shkak për të gjetur vlerën e një karakteri. Kemi ushtrimin numër 13. Shpejt e shpejt. 13. Open. 13. Dhe tek 13 shikojmë që kemi një variabël CH të tipit karakter. Dhe themi që vendos karakterin që ti do nga tastiera dhe neve do na dali vlera e këtij karakteri në sipas kodit ASCII, sipas kodit ASCII. Pse do na dali vlera? Shikojmë pak, ne hedhim karakter. Si e kuptojmë ne që po hedhim një karakter nga tastiera? E kuptojmë nëpërmjet formatit specifikus C tek scanfoja. Pra scanfoja thotë që ti duhet të hedhësh një karakter. Dhe si nga ky karakter do të na dalë vlera numerike, do të na dalë nëpërmjet formatit specifikus përqindje D. Pra, karakteri vjen dhe kërkohet numri që ekziston sipas kodit ASCII të këtij karakteri. Pra na duhet numri që ky karakter ka. E kompilojmë. Cili është inicializimi i këtij karakteri? Është në kohën e ekzekutimit. Pse në kohën e ekzekutimit? Sepse kemi scanfon. Pra programi kompilohet një herë, e ku kemi compile, pra mund ta kompilojmë një herë e shikojmë që s'ka gabime. Në këtë moment është kompiluar dhe në momentin që ne e ekzekutojmë, pra i themi run, atëherë kompilatori na thotë idh vlerën që për ta inicializuar këtë variabël. Pra ky variabël tashmë ka zënë një hapësirë në memori me 1 byte, me 1 byte, ka emrin CH, emrin e variabël dhe ka CH dhe deri tani kishte një vlerë random, një garbage value, ndërkohë që tani në runtime initialization ne po i japim një vlerë. Dhe do thotë një vlerë, çfarë vlerë, çfarë karakteri ne duam të vendosim te kjo hapësirë në memori, një byte. Shikojmë një karakter për shembull shenjën e dollarit. Vendosim dhe shikojmë që ASCII value is 36. Pra,
asking value i këtij, pra vlera numerike e këtij karakteri është 36. Shkojmë pak te tabela për ta parë, është apo jo 36 tek numri 36 është dollari apo jo? Ku jemi? Dekord, shkojmë mbrapa. Vlera numër 36, shikojmë dollari. Pra vlera tek pra vlera numër 36, ha, këtu është dollari. Dekord, pra jemi ok. Në regu. Vazhdojmë. Kemi po prap tani, kemi disa ushtrime me karakteret, dhe po shohim për gjithë vlerën numerike të B-s. Vlera numerike e B-s është 66, pra na duhet që të printojmë edhe B-n si B, si karakter, edhe B-n si vlerë numerike. Në sipas kodit ASCII, shkojmë tek ushtrimi numër 14. Okay. Hapim ushtrimin numër 14. Dekord. Shikojmë me njërë pra, vlerën B, karakteri, kur vendosim thjesht një karakter, vendosim me disë tojnësave teke. A? Ok, pra për të kaluar një resht në poshtë, pra në fillim printohet, e kemi inicializuar, pra këtu kemi një compile time initialization, pra e kemi inicializuar këtë variabël me emrin CH të tipit karakter, e kemi inicializuar me gërmën B. Dekord? Dhe në momentin që edhe e duam të printojmë karakterin që është që kemi inicializuar, pra pse karakterin, sepse kemi formatin specifikus C, pra duam të përsaktojmë vlerën që ka ky variabël, ë? Domethënë vlerën që është inicializuar këtë variabël, që është në këtë rast është karakteri, pra duhet të përsaktojmë karakterin dhe vlerën numerike të këtij karakteri në kodin ASCII. Formati specifikus D, vlera numerike integer, ë? Është format specifikus D. Karakteri është format specifikus C. Okay? E ekzekutojmë. B dhe 66 që do thot, pra mund që ose mund të bëjmë këshu, CH-ja, është e barabart, dhe kjo tjetra është CH, mund tjetë e barabart, d'akord? E ruaj, save, dhe compile dhe run. Do të shikojmë që bëjë CH-ja barat me B dhe CH-ja barat me 66. Pra 66 është vlera numerike që bëja ka në kodin ASCII. Është vetë bëja dhe, pra kemi printuar vetë bën dhe vlerën numerike të bës në kodin ASCII. Po pra me njëta gjë mund të shkojmë të shikojmë, është 66 vlera e bës në kodin ASCII. 66, 66, 66, po, vlera e bës në kodin ASCII është 66. Okay, 66. Okay, vazhdojmë. Dhe kemi edhe ushtrimin e fundit, që është ushtrimi po prapë njëta gjë, pra kur kemi një sign karakter që do të thotë pra vetëm po kemi pozitive dhe negative, ë. Dhe çfarë ndodh me numrin me 258, që do të thotë ky vazhdon 0 1 2 3 4, vazhdon 258, pra kalon dhe limitin që ishte 256, që duhet të jetë diku këtu 256 me gjithë 0. 257, 258. Pra duhet na dali vlera e këtij programi duhet na dali 2. Shkojmë. Po prap shkojmë, okay, kompilojmë. Shikojmë, pra vlera e po, kemi 2. E para del 2, pra vlera kur duam ta pra vlera 2 kur del vlera 2 kur ne kërkojmë formatin specifikus D, pra kërkojmë numrin e këtij pozicioni, ja? Është vlera 2 kurse kur kërkojmë si karakter nuk na del që është karakter i panjohur ose me pikpyetje, pra atë që ne sapo thamë, pse na del që nuk është karakter i panjohur, sepse këtu kemi dal jashtë diapazonit karaktereve. Pra jemi në mbi 256. Dakor? Mbi 255, do të thënë, po mbi 255, sepse 256 janë gjithsej vlera me gjithë 0, por 255 janë karaktere. Pra në momentin që ti ke dalë jashtë, atëherë thotë që je nuk ka karaktere më në këtë
range. D'accord? Kemi dhe float the double, no? Që janë pronumet funksional që ne thamë float i ka 4 byte, double i ka 8 byte, dhe diapazon që ato kanë, pra që ne sa po i thamë, 4 byte dhe thot 2 në fuqi 32, e një të gjë, dhe modifikusit që është long double, pra për doubling ka dhe një long double që është 8 byte, dhe diferencat që këto kanë midis tyre. Dhe po thuj se gjitha sot i pam, për leksionin e parë, hyrë në gjuhën sot programimit, besoj se gjitha pra janë bërë me jeshile, që do të thotë gjitha janë trajtuar. Kështu që shihemi në leksionin tjetër, në leksionin numër 3, që do të jenë operatorët. Ju përshëndes gjithë dhe qëndroni në shtëpi, pavarësisht masave, pavarësisht se situata është disi e çuditshme. Është e çuditshme, por është edhe shumë serioze. Kështu që qëndroni në shtëpi, pavarësisht masave, janë pra ka kufizime, s'ka kufizime. Ju duhet gjithmonë dhe unë jam i bindur që ju qëndroni në shtëpi. Mirupafshim.